Në Shkodër kemi rastet e para me COVID-19 në sistemin arsimor 9-vjeçar, ku një nxënës I njërës prej shkollave private ka rezultuar pozitiv, e po ashtu edhe një tjetër në gjimnazin 28 nëntori. Gjithashtu nga testime që ka kryer shëndeti publik, janë edhe dy mësues të konfirmuar, ndërsa është kërkuar izolimi I personave të kontaktit dhe dizinfektimi mjediseve arsimore. Për prefekten e Shkodrës, Malinda Angoni, Çdo rast duhet të shërbej si këmban alarmi për institucionet në mënyrë që të ushtrojnë kontrole për të parandaluar infektime të tjera. Çdo rast është këmban për ne dhe në varësi të çdo rasti edhe mënyra e menaxhimit është në përshtatshmëri me rastin dhe sapo u miratuan edhe në disa protokolle tjera për rastet që do të vinë në vazhdimësi, qofshin këto në nxënës, në mësues apo në familje. Dhe sapo mora vesh që edhe mjeku I familjes tashi do të ketë një protokoll më të veçantë dhe më specifik për ndjekjen e rasteve në familje. Angoni tha se task forca funksionon dhe pavarësisht rasteve pozitive që u konfirmuan këtë të mërkur, situata mbetet e qetë. Çdo institucion ka protokollet se si do ndiqen këto raste dhe është një situatë e mirë menaxhueshme. Kështu që deri tani situata është krejt nën kontroll dhe në menaxhim e sipër. Të dy rastet e nxënësve janë bartës të virusit të marrë nga prindrit e tyre. Deri në këtë moment në Shkodër janë 15 mësues të prekur që nga nisja e vitit shkollor, ku pjesa dërmuese e tyre bëjnë pjesë në listën e të shëruarve.